Hajta dhejë, hajta, hajta. Së du mja dhanë, më shakin e ju, hajta. Oj, mom, oj, ta, dile barda bash, ana jep, dy, tri, po, për bash. Dashamirët e emisionit Rënje Tona, ky ishte programi që çfaqi Shoqëria Kulturo-Artistike Katarina Josipi nga zymi apo symbi i vjetër. Treva e Hasit edhe një herë dëshmoi se mban vulën autentike të trashëgimisë sonë kulturore kombëtare. Këtu pëndahemi për të takuar sërish në emisionin Rënje Tona.